Kryeministri Meta vizitoi sot në mbrëmje prokurorinë e përgjithshme që pas emrimit të tij në postin e njohshit të ekzekutivit. Përballë Metës, i cili shoqërohej nga ministrat dhe zyrtarët të lartë të financave, drejtësisë, rendit publik, doganave, shikut dhe kontrollit të lartë të shtetit, ishin ulur prokurori i përgjithshëm Arben Rakipi me vartësit të tij më të afërt, me së cilëve dhe kryehetuesi Agim Tirana i sulmuar aq për para pak ditësh nga vetë kryeministri Meta. Në fillim ka folur kryeprokurori Rakipi, i cili bëri një përmbledhje të punës organit të akuzës. Në prokurori, tha Rakipi, janë ngritur komisione të veçantë të specializuara në luftën kundër krimit, korrupsionit dhe kontrabandës. Kemi shtuar kontaktet, tha Rakipi, me organet të tjera si kontrolli i lartë i shtetit, shikun apo policinë. Por megjithatë, tha Rakipi, në shumicën e rasteve barra me rëndin mbetet organi të akuzës. Kryeministri Meta tha se kjo vizitë e tij këtu ishte e parashikuar pas vizitave në institucione të tjera, por incidenti pak ditëve më parë mbi çështjet e tenderëve të Ministrisë së Mbrojtjes dikoi në afrimin e saj. Duhet bërë ndarja mes të korruptuarve dhe të pakorruptuarve, tha kryeministri Meta, pasi jo të gjithë të akuzuarit janë të tillë. Megjithatë, un jam i vendosur, tha Meta, të respektoj ligjin dhe kushtetutën. Un dëshiroj edhe herë të konfirmoj se nuk kam ndërmend të marr në mbrojtje asnjë individ të papërgjeshëm, kudo që qoftë ai, i cili nuk është në gjendje të kuptojë përgjegjësitë e veta institucionale dhe publike, përkundërzi shpërdoron me to. Dhe njëkohësisht të kërkoj që të bashkëpunojmë me ju, me kontrollin e lartë të shtetit, që të gjithçka të nënshtrohet rrugës institucionale në bazë të ligjit dhe vetëm kështu do të rritet besimit e të gjithë institucionet. Jam i vendosur, vazhdoi Meta, që si kryeministër i ri të sill në frym të re të bashkëpunimit institucional që nuk kanë funksionuar mirë më parë. Veçeveria, tha Meta, në këtë prizëm nuk të do ndërhyjë në punën e asnjë organi tjetër duke respektuar pavarësinë njëri tjetrit. Shpresoj që forca e ligjit të kudas fort krimin dhe korrupsionin, tha Meta, pasi kështu arrihet dhe siguria në vend aq shumë e kërkuar. Takimi sotëm me kryeministrit Meta dhe zyrtarëve të lartë të prokurorisë përgjithshme erdhi pas asaj përplasje të pak ditëve më parë mes dy institucioneve, shkak i së cilës u bë publikimi disa fakteve nga një general ushtrisë i cili akuzonte direkt ministrin Hajdar Aga për korrupsion, duke mbështetur dhe nga zyrtarët e lartë të prokurorisë. Meta, duke mbrojtur Hajdar Agën, hodhi kundër akuza kundër generalit por dhe vetë prokurorisë. Pas një takimi në drek në presidencë mes Metës, Mejdanit, Klosit dhe Rakipit është rënë dakord për një arpushim mes dy institucioneve duke sqaruar pozicionit të dyja palët. Ndërsa vizita në prokurori e kryeministrit Meta ka vullosur rinforcim në bashkëpunimit jo vetëm mes dy institucioneve, por edhe me organet e tjera shtetërore, duke i shërbyer më mirë sigurisë dhe mbarvajtjes institucionale në vend.